arsye ndërprerje aktiviteti. Duhet ta dorëzosh. Nuk qëndron në ambiente publike. Le të jenë të mbyllura, nuk është ashtu. Duhet ta dorëzosh, ta largosh. Ka shumë arsye, nga më të ndryshmet, është një gamë gjerë problematikash me shëndetin, por edhe për çështjet e tjera që janë të një rëndësie të madhe, më të madhe, që ajo lend nuk do të jetë ashtu. Kur vjen në aeroportin e Rinasit, ajo shoqërohet me ushtarak, me ushtri. Dhe duhet bllokohet edhe rruga, mos ketë... Ka disa rregullat vetat. Okej. Okay? Kaq diun se marr një herë prapë pjesë, po kaq diun që ajo është një garanci, pra është objekt i një rëndësie të veçantë. Dhe për këtë arsye ajo nuk lejohet që të jetë për kohë të gjatë në vende që nuk po përdoret. Ky është parimi i justifikimit. Parimi tjetër është që ti të fitosh sa më shumë nga përdorimi i tij, është që ti duhet të kesh gati ambientin po se po, se s'diskutohet. Por duhet të kesh gati çdo pastaj nuk punon vetëm si burim, don aparatin që do të përdori. Dhe çan no. Në këtë dhom ishte instaluar aparati për iridiumin. Dhe grupi i punës që e ka miratuar sjelljen e këtij kobaltit nuk kishte marrë parasysh ekzistencën e aparatit që bante punë. Dhe ishte i iridiumin. Ky fenomen është i krahasuar pashë ju që në rrugë të kamerat. Njëra i shkon, jo po pritë se du të mi vunë fëtë tjetër. Pra, Athena dhe aty është në odhi. Por në ku do gjindej? Kobalti është histori e mbyllur për vendet normale në botë. Dhe agjencia atomike nuk prodhon makina, ose kush i prodhon, se mund të prodhon industria tjetër, të tila. Dhe duhet gjetë një gja e përdorur. Shteti shqiptar që suteja mund ta blinë të pëta gjendë dikon, por nuk i lejohet me ligjë me blinë gjendët përdorura. Gjendët të reja së gjej, dhe kaluën muaj, 8-9 muaj, me gjithë aparatin. Pra, nga momenti që unë folën shtator, dhe në vazhdim, pavarësisht se unë fidova përpjekjet e mia për t'i bindë, që nuk jemi mirë, nuk jemi në rregull. Kjo punë nuk na çon askon, sepse nuk po ruaj në kushtet e duhura dhe jo nuk po ruaj në kushtet e duhura. Por ambienti ku ishte, pra mund t'i blesh atë aparatin. Por nuk do bashë një ditë rrezatimin. Do bashë provën, po pas kësaj do shkon të gjesh kadam. Për arsye se aty ka sensor. Pra do vinë të momenti me pa provat. Do vinë të momenti që ne monitorohemi nga të hujtë. Dhe ata do thoshin stop. Pavarësisht se ti e kishe ambientin e licencuar, dikush e kishte licencuar ambientin, pra kishte fut firmën, dhe mund të thonë të gjithë, ne jemi në rregull se kemi firmën e përgjegjësve të kësaj pune për këtë punë. Por nuk është kështu. Për arsye se të gjithë e dimë edhe marrim përgjegjësi për vendin ku punojmë. Aq më tepër kur hapet ky debat. Pra kur je lajmëruar që prince është ashtu. Dhe pra patën kohë të reflektojnë. Ndërkohë që vënohej çështja për punën e aparatit, unë bana përpjekjet e mia. Takova shefin e shërbimit, sepse nuk mund takohesha për këtë çështje me përgjegjësin e radioterapisë, për arsye se do lindte një konflikt ti unë ti dhe në vend që të zgjidhim punën do krijonim debate të panevojshme. Por shefja e shërbimit është personi që është juridikisht, institucionalisht përfaqësues si gjithçkaje në onkologji. Sigurisht që nuk është radioterapeute dhe këto gjëra i kalojnë dikujt tjetër, por administrativisht shumë gjëra asgjë s'kalon pa njoftimin e saj. Dhe ja thash, ja transmetova, më dëgjoj, realisht nuk u bind. Pra nuk pat një bindje, por kjo nuk do të thoshte gjë. Sepse nuk ishte se unë do merja kobaltin dhe do të largoja, apo jo do merja të kobaltin. Pra, muhabeti do fillonte, por do fillonte në sensin e të mirë kuptimit dhe të besueshmërisë se palet do zgjidhin për mirë. E pash ishte larga saj çështja dhe thash ta bëj zyrtare, sepse fjalët i merrera, fjalët të çojnë me tonë tashmë, po pse çon zonën, jo pse ulzonin muhabet shqiptarsh dhe thash ta bëj institucionale. Dhe shkruajta email. Shkruajta një email
por shkruajta administratores, duke filluar në rangun tjetër, administratores spitalit, e cila zyrtarisht man dedikon përgjegjësi për çfarë funksionon kjo dhoma, për çfarë funksionon kjo dhoma, si e ka, pra merret me punët e ambientit më shumë dhe të menaxhimit spitalor. Nuk është doktoresh, nuk është juriste, pra është ekonomiste, por ka këto detyra, menaxhon një pjesë të njerëzve, fuqisë njerëzore aty dhe ambientet. Pra nuk besoj se mund të merret një dhomë pa ditë ajo, zan, për punë, ose ti caktohet një shërbim këtij ambienti që pak në unë ashtu e di informacion. Dhe i them, kështu që mora, unë informova që ka ardhë burimi kobaltit, zyrtarisht do t'isha informua për këtë qështje, është gjitur me kabinetin e radiologjisë, me sa di unë, një rritë e mija për atë dhomë janë që ajo nuk mban, nuk i ka kapacitetet për të kryua kobaltoterapi, dhe ju lutëm me jepni raportet e dozimetrisë së kryua atë. Ose që, unë për që zërbalë që janë kryu. Nuk me erdi, asë gja, me vjen një përgjigje që nga fizikantët, doktor Hoti, mos u shqetëso, çdo gjë është okej, dozimetrin nuk t'a japim, sepse janë informacionat klasifikuar. Kjo ishte një shkelje e komplet e drejtave të punojësve të spitalit, sepse gjëja e parë që është detyrë, është të informohesh, sidomos në radiologji, apo në radioterapi, të informohesh mbi kushtet e punës. Ku të ruhesh, ku të mos ruhesh, pra janë çështje. Tash më tepër me atë lëndën. Me atë lëndën. Dikun veti tabel, dikun veti sensor, dikun vet mos kalo, këtu ka radiacion, gjithë më radhë dhe tjere, nësa zyrtarisht e kanë për detyrë të japin, pra të talin borgjit, si me thanë, që janë dozat këta. Nuk më dha, sigurisht kjo e shtojat dëshimin tim, që për nodhë, që është kjo, nuk jam i hujë. Nuk jam ti për shkakun që shkosh nesër e kot. Thuajt po i pyes atë. Kan detyrimet e veta apo ton hajde nesër sot s'po dia. Po jo mo, që 22 vjet të të punuar dhe radiolog. Dhe përgjegjësi i radiologjisë. Dhe ja Jova Silves, pra shefes shërbimit, emailin. Ajo për punë të veta kaloi një javë, dy javë pa fare. Dhe nga kjo heshtje e saj, unë drejtova drejtorit të qësotes, atëherë në Klejt Jotit. Në Klejti mërëna ditet, ja delegon dikuj tjetër, për arsysë se ta e drejtor administrativ dhe s'kishte lidhje me radioterapinë, koptimin të merë të përsi për ajme në këtë mu përgjigjë. Por, ja delegon në ndrejtoreshës që ishte ngarkuar me problemet e kirurgjisë dhe të onkologjisë. Dhe ajo më këthen, doktor Otin, mos u shqetsoni, ne kuptojmë shqetsimin tuaj, por mos u shqetsoni se çdo gjë është optimale kundrejt çdo lloj standardit kërkuar.